Je doktor në spital. Kur vjen pacienti I smur, a mund të thuash se po merre me pamjen e oborrit? Je mësues në shkollë. A mund t'i lësh nxënësit të presin dhe të thuash jam I zën me biznesin tim? Ose je ushtar? A mund të thuash po punoj për të fituar bukën e gojës në periudhën e stërvitjes? Edhe gjendja jo në këtë botë, kësaj ngjan. Nëse ne përqendrohemi veç të përpjekja për përfitime materiale dhe harrojmë qëllimin e krijimit, braktisim adhurimin, braktisim punët e mira, nëse harrojmë dinjitetin dhe zhytemi veç në përfitimet në këtë botë, kështu ne do të binim në nivelin e njeriu që braktis detyrën dhe del në rrugë për të lypur dhe për të përfituar bukën e gojës. Natyrisht që ne duhet të punojmë për ta fituar riskun tonë, por nuk duhet harrojmë detyrat e tjera të qenit njeri. Të qenit të pajisur me pajime, veti e cilësi që I ka përcjellë kufit e materiales, madje që I ka përcjellë të gjithë kufit e kësaj bote, siç janë zemra, shisat, shpirti, mendja, arsyeja, ndërgjegja, që na ja dhanë neve. Çdo çështje meriton vëmendje sipas vlerës që bart faktikisht. Prandaj kanë thënë, jepi rëndësi kësaj bote sipas madhështisë dhe gjatësisë së jetës në të, dhe botës së përtejme sipas vlerës dhe gjatësisë së saj, që është e përjetshme. Pikërisht bota e përtejme është e pafundme, por ajo fitohet me veprat tona në këtë botë. Prandaj, sipas kësaj duhet të përkushtohemi dhe të përgatitemi për çka na pret në ambshim.